Mirë mbrëma të ndërruar të shikues, ja ku takuam sërish në emisionin kendveshtrim, këtu në radiovizion Adrianet. Unë sot jam me kreun e LSHK-s, zotin Dashamir Shehi. Zoti Shehi, mirë se jetë në emisionin kendveshtrim. Je bërë një miki përhershëm tani këti emisione. Po, dhe me knajcim durë, i konsideroj miq. Do të nisim pikërisht me sinjale që vinë për hapje negociatën e bashkimin Europian. Ju si ishini këto sinjale? Njëherë, unë do të hapje më këtë. Që unë e konsideroj pozitive hapje. Për te probleme që kemi ne me njëri tjetër më brënda, për te mungesës seriositetit saj qeverie, dhe më thënë, dhe për te vëneso që kemi prej saj qeverie, minimalisht 6 vjetë, që nga kohë e famshme e fierit, për ato 2-3 këshiltarët e fierit dhe për kryetarën e qarkut fierit. Prapun them që është një ditë e mbarë, ajo që Komisioni Europian na afroi hapjen e negociatave, e cila është një çështje që s'është mbyllur akoma. Por unë do merrem me këtë që ka ndodhur. Do na quaj pozitive sepse gjykoj që Europa është shpresa jonë e vetme. Shpresa jonë e vetme për të rrethuar, si të thosh, me institucione, me ligje, me transparencë këtë qeveri që ka shkelë shfarë do lojë limiti. Shpresa jonë e vetme që ti ndërtojmë ato institucione dhe da vazhdojmë procesin shtetë formus, që është ndërprerë shumë herë në Shqipëri. Plus që si duket me vite kemi të regu që kemi edhe i munges kapaciteti shtetë formus. Që populli nuk e se njef mirë demokracinë, nuk ka besim për institucione, shpesherë duke qene i paditur i varfur. Dhe në shtetin e konsideron në klanin e vetën, nuk konsideron shtetin si një institucion i lirë i pavarë, cili do t'i... Shqy që nga kjo pikpa me Europa, në i farë mënyre, duke në marë në oborin e vetë, pamërësis obori pasëm, mja i papastru, mja i varfri, a jo a i me lullë, po a i me thera, po si të qofë më brënda gardit e Europian, them që do në ndimoj. Unë i kam thënë disa televizore tjere, dhe më thënë që kanale tjere, që ne pa Europën jemi si puna e domate, si puna e hardhise, ke pun me që e dun një tend, një shtyllë për të mbajtë. Ndryshik bjen toka, këshu kemi rëndë dhe ne disa herë gjatë këti të ullëtimi tonë drejtë Europës, në qovë se nuk kemi më shtetin. E for që nga kjo pikpami, nësha shpesh herë edhe kundushtim edhe me disa kolegë mi, unë gjykoj që është një ditë e mbarë. E barë kjo që ne, për gjithë shqiptarë. Këto do të përfitoj një 5-6 mujë propagandë, e bëm ne, ju e dëvë se donit, ne e duëm. Është kjo problem një fronë të në marë meritat e kësa gjë? Absolutisht, për do mbara kjo punë, në tëtorë, gjithë do bëjnë të ose, mbara kjo punë. Si që mbaroj edhe punë e NATO, si... Fitore e maj madhe që kemi ne me të huet, në fakt, dirim sot, është heqja vizave. Kjo ka qenë Europa për Shqiptarë. Ma e prekshme për ne, për e drejta Shqiptarët që i shkretit që i ka nejtë këtu në Durrëske, konsulata në Tiranë nga ambasada, kuptote, ka nejtë këtu ke porti. Dhe me thëmë, për të pritë e për të ardhën, për me fmijët e vete, sot fatë mirësisht. Një politike ma seriose se kjo e sot, shkoj me vim. Kështu që, thashë, që të mos e zgjatë më, është një ditë e rëndësishme, një ditë e bardhë, them që do të nabjeri shumë të mira, jo, nuk për hyë asajtë, të që si, qëfar ka efekte pozitive për politikën, për ekonominë, për dërinë. Po edhe për këtë momente, të thashë, do të apranoja me gjithë dopsit e qeverisë rama, gjithë abuzimet, korupcionit e tjera. Sepse mos i ditë i ditë. Mirë po, kam një frikë, si njëri i vjetër në këtë punë. Në këtë një jo të mundshme? Po, kam një frikë sepse në të ka ndohë 2-3 herë, dhe me dhe jemi bëgë gati, kemi mëri deri ke porta. Pasa i ka dalë, qeveria hollandese, këtë ju, austriakët. Kështu që edhe këtë radhë mundet. Ato janë ato drejtën e tyre, së shëfë, në e kanë, ato fajnë e kemi vetëne, këto. Janë, po mundet që Gjermanë, disa vëndet tjera, cilë kanë të shprejur një skepticizm të hapur, da i qeverisës dhe kanë plotësisht të drejtë, presin shenja tjera, të cilat kush janë. E kam bërë të qartë, edhe raporti e thonë të ka që hapë të si dëmët. Mund vendosin kushtet rrëma? Luft kundur korupcionit, arestime, nuk po them bëjshme, po si të thush, të hapën procesi që i rrëndës, realisht kam peshen në shëgjërinë,
Se këto mendojnë që po tallen me Europën, fusin ja dy policë këto. Edhe ndonjë drejtor nga këto të hipotekave, edhe mendojnë që Europa gënjejnë Europën, si shiko që po bëjnë. Ato e dinë fort mirë. Kush janë këtu peshqit e mbëdhëje, kush janë grabitqarët e pushtetit e të paras publike, që që presin një sinjal. Edhe do të ishe një humje kohë, një sakrifit shumë e madhe, në qofë se kjo qeveri. Më thonë, do thushi kush e kam dorë këtë për qeveria kam dorë. Sëpse qeveria i denonson, kur donë edhe aktet korruptive, bie prova të reja se policia është për kësaj qeveria, shtymë për para procesin, i heqë mbështetjen politike elementeve të korruptuar, elementeve që janë gjatë në proces, si Tahiri e të tjerë, jep shenja dhe me thënë dukshme edhe sistemi drejtësis, me gjithë dopsit e veta që ka, me gjithë përkulljen që ka ndaj Partisë Socialiste, se po jem mbrana jo. Me gjithë atë për para fakteve të pa logaritshme, të pa diskutushme, sigurisht edhe ato janë detyruar të marrin masë. Këtë duhet bëjë kjo qeveri, dhe me thënë për këto dy muaj, deri ku të vinë qeshori, me pak fjalë të qeverisi, jo të sëndoj si që ka bërë deri më sot, të qeverisi, jo të grabisi. Dhe unë besoj që edhe ato që jam skeptik në Europë, mundet të që na japin në mënyrë definitive, sepse këtu të që ky ishte Këshilli i Europës, që është Këshilli i Europës, Komisioni Europian, që është qeveria Europian, ministrat e deleguar nga çdo vend. Ndërsa këto të që mblidhen kryeministrat e gjithë vendeve, sistemi fatkeqësisht nuk është me votë, është me veto. Këtë thotë dhe një mjafton që të rëzohet. Edhe kështu që do presim, si të them me zemër të ngrirë, por do të ishim shumë më të ngrohtë në qoftë se kjo qeveri do bënte detyrën e vetë deri në qershor. Ndryshe punët komplikohen. Ky proces mund të shtyhet në 10 orë, do ishte rast fatlum, por mundet që vitin tjetër fillojnë në Europa fillon hallet e veta, se ka zgjedhjet e veta, ato mund të harrohen për rasti britanisë më hallet. Kjo është që ka ndodhur që pres të ndodhem, kjo është shpjegimi im, ta thashë, Europa sigurisht që ka pas problemet e veta, edhe këtu do të mlesh të bëj pak një koment kuptimin e asaj, të që kjo në burgët e kësaj qeverie që mbritëm aty, asë gjësë është mbritur këtu, po ta lexosh me kujdesat raportin, janë po të njëtet kritika si 7 vjetë, 8 vjetë më parë. Edhe bilis po shikoja komendet në për Facebook e disa që janë... Duke s'ku janë të njëta, dhe më thëmë. Ja të njëta, por qëfar ka ndodhë, qëfar ka ndryshu me Europë. Që kur ndodhë Brexit, Europa vetë ndodhë një fazë vështësia. Dhe ka kuptu që në qofë se mungon entuziasmi për qarë këti institucioni, të përbashkët, që quhet Europa e Bashkuar. Dhe me thonë, entuziasmi i zgjerimit, i shpresës që Europa përmirëson punët, mundet që i gjithë kjoj projekt të bje poshtë. Mund të shpërbashkët. Atere, në këtë kuadrë, sigurisht që të që i kanë fillut i mbyllin pak sytë. Kanë një loja proqit të ri, një përcjellje të re, me vëndet e Balkanit, se ne në fakt, ne vërtejemi shumë vëndet këtu, për nuk bëhemi asë 20 milion banorë. Me gjithë me Serbi e me Malë të Zi që janë një hapë paranesh. Me ne dhe Macedonas që na uafruan negociatat. Me Kosovë dhe me Bosnjë që janë një hapë pas, të gjithë bashkë ne nuk bëjmë 19 milion. Dhe atëherë Europa e ka kuptu që është më e levërdishme dhe ekonomikisht për ato, i ne i kushtojmë më shumë duke qënë jashtë, se sa duke na futë, të thash më brënda gardit vetë, pa më vërësi se do jemi krahina më e varfra, më e prapa mbetur, Europës, edhe kur tyme, mas 7 vjetë apo 10 vjetë. Që që këtë kanë kuptu, ka një përqasje të re politike, dhe i Balkanit ju përëndimor, të thash që mbas Brexitit, dhe sidomos në 3-4 vjetë të fundit, që ku është kriza siriane, që këtu ka dhe ingerencët forta, ka ndërhyrjet forta nga Rusia, në vëndës slave, nga Turqia, në vëndet që kanë një dominancë, dhe me thënë, origjinë mëslimane, se s'dua t'i konsideroj vëndet mëslimane, se nuk jemi. Nuk i përqasim kulturës mëslimane, përqasim origjinës mëslimane, po sigurisht që ne nuk jemi vëndet islamike, as ne, as Bosnjë, as Kosovë. Që që, dhe me thënë, këtu janë dy forca ekstra-europianët, të cilët përfuzin duart
kuptoj, dhe hundët në çështjet e Ballkanit. Edhe sigurisht që Europa e ka kuptuar që tash, domethënë shikoj sa faktor janë që e kanë bërë. Një Brexiti dhe dobësia e përgjithshme, dy ndërhyrjet e fuqive ekstra-europiane, si Turqia dhe Rusia, tre, kosto e lartë e integrimit që është bërë më e lartë duke na lënë jashtë se sa duke na futur brenda, dhe potencialisht edhe rreziqet e disa konflikteve të mundshme, të cilat unë nuk do i konsideroja kaq shumë alarmante si që konsiderojnë disa analistë, ndërkombëtar me thënë vërtetën, por unë do thoj që ne këtu kemi shpresë, më thon. Kemi shpresë për vaje. Shikoj, ka shumë faktorë, të cilët siç i shikoni janë jashtë Shqipërisë. Të cilët kanë shtyr Shqipërinë, ose mund na del ky kryeministri jonë i gjatë dhe i bie gjoksit, e kupton ti? Jo. Pra, është një domosdoshmëri jo për meritën tonë, më thon. Ne fatkeqësisht ne duhet të kishim bërë ato punë që na thon, jo se duhet i bëjmë për të qenë pjesë e tyre, duhet i bëjmë sepse pretendojmë që po bëjmë një shtet shqiptar. Që fatkeqësisht e kemi bërë. Do të shajë përmendet arrestimin e Zotit Tahiri, a mendoni që do arrestohet? Shiko, unë nuk kam absolutisht, dhe me thënë, asë një loj, asë nguti, asë dëshirë që njerëzit përfundojnë burgjeve. Por këtu jemi për para një situate, dhe me thënë, nuk mund të letë një kombitër jashtë Europës, sepse ti do me mbrojt një personajë cili ka lidhë me ty, sepse unë jam sigur që këtu Tahiri nuk është maja e kësaj piramidës keqe, është vetë Edi Rama. Se ndryshe këtë do të kishë dorëzu Tahirin me konë, qofë se nuk do të kishim një loj rikatoje, si të thushë, një loj kompromentimi reciprok me njëri tjetën, që e kjo e kërcëndon atë, a i është i dëdëruar të mbroj, mi po nuk dalem, Shqipërin, peng. Mesajët e Tahirit ishën për Zotin Rama? Ashtë i qare fare, do me thonë, këto mesajët e Tahirit janë një loj të ma ato që nëzirën këto kapot e krimit, po që për pjetën e për në përgjyqjet e përditshme që bëhen këtu në Shqipëri, që thonë, unë di këtë, a i di atë, kuptoti, kemi pas mikët, kemi financu atë, shikët që kemi bërë për ju. Një tekst që më duke, unë kam bëndu që kjo si do qoftë, për te jasa që është i mbëllvu, është përzi, kam bëndu që duke pas një arsim, do të ishe më i hollë, më elegant në ato përgjyqjet e vera, apo si duke janë futë ka që keqë, janë dodhen ka që rezikë sa që. Nuk e se gjykojnë shumë për etikë politike, mi thonë hapta si gjërët edhe. Që një nga kjo pikpamje do të roje që prokuroria të bëjë punë vetë, bashkë me policinë, Shqipëria nuk unë betë të pengi i horligjeve dhe me thonë, i skemave që po thuj se mafiozë, më sem që janë mafiozë. Poro, pasaj edhe sigur a i të mos jetë me abilajt e me këto, kjo Tahiri, realiteti është kjo. Edhe këtë nuk mund të amqefi, asë Edi Rama, asë miqët e Edi Ramës, më brënda apo si jashtë vëndit, edhe asë një loj media. Unë bollë 2 vjetë drogër, unë bollë mësi misrë në Shqipëri. Kush, a ishe kjoj ministri më brëndshme? Ta zemë hiqi, abilet, si janë fare. A unë bollë me drogë, kush e më bollë këtë drogë? A më bollë në policë të këtita, e në 130 policë të denoncumë, 3 shefat mëj të arratisë, po policë të këtit ishë. Ta zemën s'ka lidhe fare ma bilek, nuk pas ka përgjësi këj njeri, ministrin brëndsh, dhe për te i këti kryeministri, që e mbollën hiqër edhe ministri nuk është mbjellë qërë. E mbollën, si që mbjellë është në kohët e Enverhoqës, ministrë me kubik, mbollën Shqipëri me drogë. Dhe atër që thotë nuk mbjellën ma, që do mbjellën ma, janë magazinat plotë. Për natë kapet nga një motoskafo, ka pa mbrëme, një tonë. Po tonë sigur, po tjetë një tonë duhanë, që është kontrabande madhe. Një tonë duhanë bënd miliona, jo drogë. Edhe këto bënd sigur se kur u bënd këto punë? U bënd kohën kur ishe kjo zotria, ministrë, përndaj them që kjo është një debat që kjo qeveri duhet e këshën bëllë më kohë. Dhe me thonë dhe t'i afrojmë Europës, jo se t'i afrojmë qa kohë ka Turku, për të më qeftë të tjera. Po t'i afrojmë vullnetin tonë që ne kemi ndërmënd t'a luftojmë krimin për te nivele ku kam rritë. Kër u shprejt për reformën drejtësit, thatë që gjyqtarët, prokurorët, po e mëronë Ramën në i farë mënyrë. Në i farë mënyrë, po, me thonë drejtë. Unë nuk them që një pjesë e këtyre që po largohen, sigurisht që mund të kënë qenë mishë që vrejtë vjetër. Pra procesi është i kompromentuar si pas jush? Kompromentuar, sistemi nuk ishe i mirë. Ishe i gabuar, ishe i korruptuar. Po nuk ishe kjo rruga për të bërë, dhe dyta, dhe me këtë rrugë të qalë,
që i kanë filluar të paktën të marrin një qëndrim serioz. Njët marrin një qëndrim ndryshe për ato institucione që ngritën. Ajo këshilli lartë i gjyqësorit dhe i prokurorisë ato t'i bënin më të pavarur, t'i bërin më të balancuar, siç ishin në frymën e kushtetutës që i aprovuan bashkërisht. Ndërsa këto mbaroi kushtetuta bashkërisht, ishte sa për t'i hedhë hidhë syve, pasaj vazhduan ligjet e tjera i bën vetëm një dorë. E para mu. E dyta, koha po tregon që emrat personazhet janë të gjithë të një pale. Të gjithë të një pale këto që po hyn, të gjithë të një pale ato që po hiqen, po pale tjetër, unë që hiqen të një pale, po hajde të vëmë çat pavarë, çat. Dhe treta që po e bën më dukshme dhe që po e kompromenton, po i jep një barë që s'duhet të kishte sistemi i drejtësisë. Se në qofë se du më bëjmë reformë, reforma duhet t'jenë balancuar, se ndryshe rrezikojnë që nesë pas nesë të kthehen mbrapsht. Se kjo qeveri nuk do rri 100 vjetë. Do bjerë kjo, mas 2-3 vjetë. Ku e shifë një zëtë shetë që nuk janë të balancuar? Shikoj që arrestimet s'kam pa asnjë nga qeveria. Nuk do t'i mbroj këto, që janë të krahët djathtë. Dhe kam thonë dhe herë tjera, kush ka vjedhur duhet paguj. Qoftë edhe, ku e dio, nipi ime që të themund. S'ka rëzi kjo po. Jo që e ke djathtë, që e ke ma. Qoftë se ke vjedhur duhet paguj. Mi për këtu unë dhejtë shi, kjo qeveri ka 5 vjetë tu, s'pas ka një të korruptun kjo. Të gjithë nga opozita vikan këto. Kështu që me këtë lojë frojme unë gjukoj që këto institucionet kompromentojnë veten. Dhe doja bëjmë vetës më të vështirë avancimin për pare, se mirë apo keqë nën presionet hujve, këtu do të bëhet një gjysëm reformë. Një pjesët korruptumve do të hynë burgjëve. Jo të gjithë ndoshtë, ose që do të bëhesh, po të kishim bëhë bashkarisht reformë, por një pjesë do hynë. Që që në këtë lojtë disbalancimi do vi dita dhe për ata palen tjetë, mos kujto se do shpëtoj njëri. Që që nga kjo pikpame, mirë për çfarë, sistemi po kompromentohet. Pa fillu punë akoma. Edhe kjo është shumë rrezikshme, kjo është rrezikshme për shtetin. Nuk është puna që do fut kanë 3 kryetarë bashkisë, ashtë komunës, ose 6 drejtorë nga e djatha dhe vetëm një nga e majtë. Së është kjo? Së është kjo problem? Së në qovë, aji që ka vjetë në qovë majtë asë djatha, sa është duhet shkojnë burë. Duhet bjeri kjo kultura e pandu shkushmërisë në Shqipëri. Por, vetë procesi, rinovim, se akoma s'ka fillu. Tu akoma s'janë emru 10 gjyqtarët e parë. Tu institucionet kryesore, gjykata kushtetuese, gjykata e lartë, sot janë jashtë funksionit. S'kanë më gjykatës. Kështu që një përgjegjës shteti shqiptar... I blokoi procesin vetinkut? Është në dorë vetëm të majorancës. Edhe kjo është një periudhë që është praktikisht nuk është kushtetuese. Se kjo majorancë është i ka ekzekutivit, ka legislativin, po e posë ka shumicën, ka marrë dhe gjyqësorin, ose po e merë, po e kontrolon, qofë se nuk do ketë reagime nga kjoj gjyqësorin që e sot, sigurisht që kontrolon dhe mediat në i farë mënyre, në përmjet presioneve ekonomike, qofë mi padron dhe medjeve, qofë mi specialiste dhe medjeve, qofë mi gazetarët direkt, mi editorët, mi bëtusit, të gjithë janë të rikatushme në një regjimi cili ka pru varfëri në këtë nivel që sot mbi e tese, sigurisht që rikatohen edhe i pjesë e media. Një pjesë mënyrë tradicionale, sigurisht që i kanë qenë me të majtën e qeverit. Që gjithë këtu është kryu një disbalansë. Dhe më dhënë, kjo njëri me grupin e vetë, me një 4-5 ministrë atjere dhe me 10 biznesmen, kontrolojnë gjithë jetën politike, jetën publike, jetën ekonomike të Shqipërisë. Kjo nuk është më demokraci, kjo është autokraci. Autokraci, kjo është kleptokraci, sepse është ndërtu me bihajdudët. Se nuk është ka pas botë autokrata, po ka shpesherë kanë qëllu që kanë qenë njerës ndershme. E kanë ushtru dhunë mbi popullin e vetë, po e kanë fut një rrugë caktumat, pak të ndurë të vetë e kanë pas pasrë. Po jo këshurë, të i marim bukën nga goja, fmive të fugareve, për t'i mbledhë, kuptoj, e për t'ja që 2 vetëve, 3 vetëve që kanë grënë darkë. Më bërë me kryeministrin. Jo, që këtu ndajt, nuk ndajt më në mbledhë. Përmëri natyrshëm të taksa e rrugës kombit dhe taksa ndaj biznesit vogël. Shiko, unë do të ndajt që ke taksa e rrugës kombit njerë, sepse është maksimalizimi një filozofie vjetëse e korruptive. E shtyrë gjithë një me ide të që vetëm kështu regulohen punët, s'kemi rrugë tjetër, s'kemi para,
po fusim punë, paratë e biznesit, private, kjo një gënjeshtër shumë e madhe. Por te i riskut që poja thot banka botërore, fondi monetar ndërkombëtar, gjithë bankat e mëdha që sistemi PPP-ve në Shqipëri ka fut qytetin i borx pa fund shtetin shqiptar. Është një zgjidhje më e gabuar me të gjithë, sepse është tepër i kushtueshëm. Edhe po mundohemi t'ia shpjegojmë me pesë fjalë. Një herë ne nuk jemi si e djathtë kundër sistemit të tarifave. Të tarifa për mirëmbajtjen e rrugëve. Mund vi dita që pja tash sot ardhë Tiranë Durrës këtu. Rruga është sëpëtop, për i bretë. Unë do të kështë dhënë, me koncesion, për të zgjeru, për të bërë, për të mirë mbajtë. Po jemi për në sistem në mirë mbajtës, ki do të thotë, sa bën, ajo rruga Kukës, ati 65 km mirë mbajtë. Ta që për 65 km ti nuk mund kërkosh 5 euro, ose 23, 25 euro për një kamion shkuar, dhe se aqë bi, edhe për tunelin. Sa bën kosto? Kosto është logaritë shkon 1.2-1.3 euro, po e zemë për shqiptarë 2.000 lek, për ato të Kosovës 1.5 euro. Ka që është e përbalushme, mere, do t'ja japë shtyre zotrive që ja këtë, jep edhe këtë. Mi po për te i kësajtë shi, këtu më brënda këti koncesioni, në është dhe një koncesion tjetër, që ne nuk do marim ka që lek, ne do marim dhe ca parat të tjera, po pse? Sepse ne do të bëjmë segmentin nga Miloti në Rrëshen, pasaj të bëjmë dhe tri viadukte që janë atjesive. Ta që që kënë një ide shqiptarët, për qdo i 100 lek që i ben me tender, para publike, për të bërë rrugën, nda që këtë ju në port në Durësit, nda që aeroport në Vlorës, nda që rrugën e kombit pa Grënsiga, nda që i sjelësat, për qdo i 100 lek për efektet tenderimit të garës, kosto zbret në 80 lek. Në më thënë, shteti kurse një 20%. Për çdo lek që jepet me koncesion për të tretë, për privatet, dhe me thëna, nga 100 lek, kosto shko 120 dhe 130 lek. Unë po e marë 150. Publik privat. Partiteti privat. Dhe me thëna, një gjë që ne mund të bëjmë 80 lek, në shkojmë të paguajmë 125 lek. Po pse? Ka që para ka këj popull, që të paguaj ka shumë. Dhe thush që pëse kushton shumë? Kushton shumë pra se këto zotërit, do marrin parat e veta se këto nuk janë. Për që kanë dalë të? Për seva, për beneficiencë të? Shkojnë, bëjnë sa ta kanë gjami këto. Po këto kanë arë për të fitu e leket, edhe me drejt, to janë biznesmen, du në fitojnë parat e veta. Mirë për, ne s'kemi ka që mundësi për t'jë dhënë këtyre, sepse këto parat e i marrin borgjë, të do shlynë edhe parat e borgjët, e interes në borgjët, pastaj fitimin e vetë. Dhe e gjitha mrenda kësaj skemet, a thash, një gjë që i shteti shqiptar mund të bëjmë 100 lek, dhe shkoj të bëjmë 150, një 50% që ma shumë, pëse duhet të bëjmë këtë punë? Qovë se ne na duhet për të bërë atë rrugën, që na duhet, sigurisht, nuk jam kundër, hajde të bëjmë me lekët e bugjetit, nuk është një hata e madha, nuk kushton aja pjesë e parë nga Miloti deri atje, është gjysëm e bërë, hajde, 2 vjetë e para, kurse imë sa para, po e bëjmë me 100 lek, nuk e bëjmë 150. E para po. E dyta, ato që janë atje viaduktet në kufi, nuk është në urgjense madhe. Mas 2 vjetëve bëhet i pare, mas 4 vjetëve i dyti, mas 6 vjetëve i treti. Pse? Po se gryka e shishës që shkarkohet trafiku është këtur nga Tirana në Milot, edhe këtu së është bërë asë gjë. Toti, është ka rrugët e keunaza Tiranës, është nga rruga që një kemi 20 vjetë që e përmëndim nga mamorës që do kalojnë vore do dali. Në Rogozhin, është ke ky sistem në cilën trafiku që na vjen nga Kosova shkarkohet tu. Dhe nuk shkarkohet vetëm trafiku Kosovës nga Milotit. Shkarkohet dhe trafiku i Malit Zi, Shkodra me gjithë Lezhën, Peshkopia me gjithë Dibrën e Madhe, me gjithë Bulqizën shkarkohen këtu Milot. Dhe në vend që të ndërtojmë ne këtë shina, kene dhënë koncesion. Edhe këto zotrit në bëgan një gjë që bën 100 milion, do në bëjmë për 200 milion, po pse? Jo nuk kemi nevojë. Faleminderit. Që që koncepti i koncesioni, për të bërë me këtë loj formë koncesioni, me PPP-në, vepra publika që i ka bërë, është i shpenzushëm, është abuziv, është korruptiv. Unë se kam pranu në i herë, asë kam për të pranu, dhe bëjë luft dherin fundë për të. A ka formatire koncesioni, po deshën të mobilizojnë parate privatve për të futë në fushën publike. Po jo këto, këta që i ka dhënë gjithë spitalet koncesion, kontrol check-up, kanë i përmisim këj popull nga i check-up që i merë vit për vit 6-7 milion shqiptarë, atë e të se i merë.
Nga një spital të vogël ja marr vit për vit ajo zonja që se dim se ç'bën. Pastaj do na vijë ky teatri që do të bëj do të na djegi shiringa ta ku e di unë ato kirurgjisë që ka ata e malli që kaq milion. Pastaj teatri, pastaj ka dalë ky teatri për inceneratorët, pastaj këto të rrugës, tash këtu përveç edhe koncesioneve të qeverisë vjetër, nuk ka mas një lloj mbrojtje as për ato. Nuk di si ti justifikoj. Kupto. Sepse atë kjo qeveri sot justifikohet me ato 2-3 koncesionet gabuara për mua dhe të asaj qeverisë tjetër. Absolutisht. Edhe rëndu në biznesin shqiptar, të shimë thojti më një kamion që niset nga Durrësi, kupto të ja do dalin Kosovë. Do bëj atë që është kjo skaner një këtu, do një 22 euro këtu, pasaj të shkojnë Kosovë shkuar duen 25 euro, pasaj nuk është që di që këtë kërkojnë dhe një skaner tjetër ke Kosovë, tjetër anë ka kufiri me Kosovën, e u bën një 90 euro pa fillu. Dhe lë kosë e lartë pasaj. Më sen pasaj që dhe një 10 euro, 20 euro i dunë edhe policë tonë, policë e kufiri, se këtë themin e po kjo djetë që është një kosë të shtesë për biznet, të që kjo kamioni që farë mbanë kjo të si për argjënd kjo, që kjo 100 euro i pagun rrugës këtë, edhe një 100 euro i bëjnë karburantit, më sen më shumë, që farë duhet mbaj kjo që të fitojë, morë kamionin që element biznesit, si punë, se të them, aji që vje me veturë, se ati të nështë mund të thua, dore ti po vje për qefë, pa mërësi se sot vetura nuk është më punë qefë, është dhe biznes, punë, lidhë dhe komunikë. Mund të thua që orë ti rrimë asë hajde. Kyrë kyrë që të punaj, pa ne ka marka, pa marë autobuzi. Të dhe, si të punaj të? Dhe me thënë, e gjithë procesi, për mu, është i gabum, është korruptiv, nuk kanë absolutisht asë një lojtë të drejtë, pasaj vim ke drejtat ligjore, drejtat morale, ke drejtat tjera. Njëherë, në asë një vënd të Europës dhe të shteteve të bashkume, që kam e liqë, në qofë se nuk ka një rrugë alternative, nuk bëhet me pagesë. Rrugë alternative me mori njëri këtu, dhe i copë ingjineri dhe i këptodi, kam pas dhe i si në punës. Më tha, mu shef, tha po, kaloj në ndejë dhe nga kaloj qim ne për para, nga i bishë ti për para. Të shi të dalim, të shkojmë deri në vatë dhejës, të hypim pukë, të dalim në gjegjen ka atje, dhe të dalim atje nga rruga e vjetër ku shkojshim për një dërë central qëtë, të është mërë djallë. Po ma mjeti bim ka Macedonia, dhe shkjo që e ka alternativa rruga e Shqipërisë. Do në kjo është e parë. E keni patur vasë kërë keni qenë ministrë përse? Në punës aty për të amara si shembolo, këpëto ti e... E para. E dyta të thash kjo s'ka moral. Kjo rrugë që kur u bë, nuk u bë, sepse ishe shumë fitim prusë në vitet e para. Kjo u bë për t'i dhanë shantë zhvillimit, për ta zgjeru mardhënje me disë Shqipërisë. Atëhere fillon e bëhet fitim prusë. Unë besoj që tani bje diqka gjatë verës, gjatë sezonit. Ja të kush banon durës goleme që kanë që të përshëtu në për djelë, ka i tjetër gjallëri që në mars, kjo ambjenti këtu, do me thënë klube që punojnë, dyqane, shërbime, para që imbeten Shqipërisin këtu. E treta, kjo rrugë pati dhe i vlerë tjetër, dhe ka akoma, duhet të zgjerojmë këtë vlerë që ka rrugë, që është jo fjesht një transit nërgëmtar, për që rrugë që lidhë dy durë të një trupë, edhe cila kam brëndë dhe njëtë, leta qënë si duhe, që patriotizmi thot kjo është një recke vjetër. Shëshë, recke vjetër është nacionalizmi, që e përdor kjo për të trëmbër Europën, si dordolec. Patriotizmi është një flamur që shëndrit gjithmonë. Në me thonë, ne kemi nevoj për njëri tjetër, kemi nevoj. Qofë se sot jemi më të rëndësishëm këtu në Shqipëri dhe janë më të rëndësishëm dhe ato në Prishtinë, janë pjesërisht edhe për kësaj rruga. Sepse kjo e bashkohet njerëzit, i dha geopolitikës në Balkan, i dha i peshë tjetër, komunitetit shqiptar. Në më thënë, sot kur vjen një biznesmen këtu italian, ti i thua që ne jemi, sa trek bëni, po si jo, jemi 5 milioni dhe. Si jemi... Nuk ka idur edhe pjesën e Kosovës. Po, jemi 3 në Shqipëri, po janë dhe 2 atje, tonë atje. Po të kishëm i komunikim mirë me Macedoninë, do shtojshëm dhe 1 milion tjetër. Po të dhe më thënë, si me thënë, ajo interlangu i Shqipërisë, ashtë i do të komuniteti shqiptarë në Balkan, atë tjetër gjë, dhe në përmjetë rrugës. Dhe kjo është i teket i ditë bugrë, thot, i vejtë traunë, si i vejtë traunë ti, pa marë për parësysh, të gjithë të gjëra që thamë dhe rritë anë. Taksa e biznesit vogël? Taksa e biznesit është për në këtë frymë, po sigurisht, ta thashë, taksa e biznesit vogël është i gjofare pa nevojshme.
me koç, edhe bëhet vetëm për të, si thush, për të shtrydh deri në fund, më shumë për të tregu që ne ju kontrollojmë gjithë. Kjo është fryma e diktatorëve, e vendeve autokratike, që asnjë nuk na del jashtë kontrollit. Do të thonë ne kontrollojmë gjithë oborrin tonë, e kuptoj. Edhe se s'ka asnjë lloj logjike. Këto mbledhin nga taksa e biznesit vogël, rreth 15 milionë, 20 milionë. Që nuk do një nga cilët nga 5 a 6 do përfundojnë në duart e këtyre taksaxhive të vegjël të shtetit, se do rritet edhe volumi i punës për këto. Edhe aty të hallëxhiot aty të biznesit do i shtosh letrat e punës, do t'i marrësh mrapsh edhe gjatë gjithë vitit edhe nga 2-3 milion lek të vjetra, minimalisht, po fund fundit ai për 5-6 milion lek vjetra punon. T'jemi realist. Kështu që e kot, e panevojshme, pa asnjë vlerë ekonomike, ta thash vetëm për shpërda frymën e dhunës, deri në fund që ne ju shohim të gjithëve, ne ju kontrollojmë të gjithëve, asnjëri nuk na shpëton dot, do të ne dim sa fitoni, sa humni, dhe po deshët hanin në çap buk, do na shërbeni neve. Kjo është e gjitha, unë me veten time e kam vrarë mendjen me gjithë kolegët e mi që kemi 30 vjet që merrem me këtë punë, e nuk ja kemi gjetë shpjegimin, domethënë nga ana ekonomike. Aq më tepër që s'ka nevojë për mend tona, ja ku ardhën ato ekspertë ndërkombëtarë që dinë shumë më tepër ku janë efektet negative. E megjithatë këto duan ta bëjnë. Ta thash se le ta bëjnë, do të bëjnë edhe një grush njerëzish të tjerë më të pak naq, minimalisht një 10 deri 20.000 vetë, domethënë, që mbahen mbi këtë lloj biznesi. Ti do të thosh, nuk e kemi shtu të vëshën se aty ka qenë, se kështu thonë. Por se të vëshën e paguim ne, si konsumator, nuk e paguim ai dyqan. Është e vërtetë. Më bëjë se më po e them se e vërteta është për tek saj. Që atë të vëshën që paguaj unë, ky nuk e dorëzon atje, e mban për vetë. Shit. Po në një farë mënyrë kjo është gjysma e tardhurës këtij, më s'ka tjetër. Kuptoni. Disa justifikohen se ne po duam të kontrollojmë biznesin e madh i cili shkarkohet. Humb si thosh na për plasat e biznesit vogël. Një prallëgot. Biznesin e madh këto volumi kanë 1000 mënyra tjera për ta kontrolluar, as kanë asnjë dëshirë për ta kontrolluar. Dhe realiteti është që ti shteti i kanë borxh bizneset e mëdha me qindra milion. Jo këto hallëxhit e vegjël. Këto si kanë asnjë gjë. Edhe po t'ja mbledhin kështu siç e kanë shkruar vetë, fund viti do mbledhin 15 milion. Mos harrojmë që vetëm ajo armo atje ka një 50 milion borxh shtetit shqiptar deri vjet. Kështu që kjo që këto po duan të gjejnë para nga ajo punë, këto do të ku do shkarkohet biznesi i madh e kontrollojnë apo? Kjo është një teori kot. Ky është mendimi im për këtë vështirësi. Ulisha, i kalim pak tek opozita. Si keni parë debatet kote fundit brenda Partisë Demokratike në lidhje me statutin e saj? Shiko të shihona, nuk se jam pjesë e kësaj punës, se duke qeni LGK-s, jemi jashtë shaj temet në branqë, edhe nuk kam dashur edhe të ndërhyrë në këtë punë. Legjës kam gjëndorë për të ndërhyrë njëherë, por si princip, sigurisht si njëri i djathës, si njëri i opozitës, ja, dy tre komente mund t'i bëjë edhe them që jo se e di se si ka qenë statuti i vjetër dhe se si është i ri dhe ku ndryshon. Për të qenë i sinqert nuk e kam lexuar asnjërin, as tjetër. Edhe besoj që Partia Demokratike nuk është drejtuar ndonjëherë me statut. Për të qenë sinqert. Sot respektuar asnjërin si as, unë besoj që shumë pak rrallë herë, nuk e di se si kanë ndjek nga afër këto. Edhe në kohën e Zot Berisha. Doj Berisha ishte autoriteti i Berishës si bën të statutit. Defekti të shi këtu me Zotin Basha është që Basha nuk ka autoritet në Berishës. Për të thënë që këtu s'ka nevojë statuti jam mund në i farë mënyrë, unë jam garanti i të mirës, si të keqës, si të drejtës, si pa drejtës. Do thush që është drejt kjo që ka ndodhë. Së është drejt? Po, qofim nesër se si do ndodhi. A i shpëton statuti më i mirë gjoja këtë jetën e mbrëndshme politiket, për të thënë, unë besoj që. Nuk e shpëtoj, nuk kam një shpresë madhe ke statuti. Më thënë që mund të rregulloj, se do ishte shumë kollaj kjo. Shkruajmë nga një statut më modern dhe partitë bëhen më të mira. Kjo varet nga tradita politike brenda partisë, nga shkalla kulturale e partisë, nga njerëzit që kanë, nga angazhimi politik, nga momenti politik, se ka të bëjë edhe kjo, momentum kur jem fitore që fiton, askush nuk lexon
Se nga ardhis pitore nga statuti, nga këshilli, nga kjo ja. Thotë I dedikohet në radhë par liderit, thotë në një farë mënyrë. Kur humbet, sigurisht I dedikohet, humbja I dedikohet liderit prapë. Që që nga kjo pikpamje, Zoti Basha është mundu që si të thosht arnoj një loj situatet, japi një shkall formalizimi situatës së sotme, problematikës në përmjet një statuti. Letë shpresojmë që do të luaj rol statuti. Unë nuk kam në I besim të madhë. Unë do të doja që Zoti Basha, Partia Demokratike, të bënte hapat të tjera të rëndësishme. Brenda partijë. Konkretisht? Konkretisht e unë do thoja që do hapja për njerëz që mendojnë ndryshe, partia duhet I përfshijë gjithë ato që I quhet për kundërshtare që janë kundërshtare. Unë do isha, për shembull, që statutin nëse do kishte vlerë të hapte ndaj korrenteve, ka ardhur dita që nëse duam të ribashkohemi, nuk bashkohemi më siç u bashkonim. 95-na, 90-na, ma ka ardhur 2004-ën për qark liderit, nuk bashkohet më njerëzit. Jetojmë në një kohë tjetër, me shumë media, me shumë presione, me shumë interese. Edhe kështu që besoj që po ta kishin hap ndaj korrenteve, nuk është çudi që edhe njëzi puna ime që ka 20 vjet jashtë, hyn brenda e them po shkjo, unë drejtoj korrentin tim të djath brenda Partisë Demokratike dhe mundet që kuaj diu, një treta e partisë sa kuaj diu, sa tjerë të më vinë brava. Me këtë lloj statuti them që shanset të po mbështetem këtë statuti nuk jamin gjë. Statuti nuk bën në I punë në këtë mes. Kjo I ka mbetë të shi Zotit Basha vetë ndorë. A do ketë, si të thush, kurajën politike, ti shtri dorën atyre që I ka qujtë si kundështarë, të ndërtoj një politikë për Basha, një politikë konkurusa dhe mbrënda partijës, një politikë cila I ve vetës edhe një, si të thush, ka një, si të themi, një finisher, ka një vënd ku do mri një, I target ku e cila duhet jetë para zgjedhjet lokale. Sa ishe me zgjedhjet e fundit, për dhe ka qenë 29% e gjithë opozita për zgjedhjet lokale. Opozita ka qenë 35%, qofse 33-4%, qofse në zgjedhjet lokale, kalojmë 20% që bëhemi 25% shpresoj, atëherë kjo të regon që kjo formule red funksiononet. Qofse jo, të regoj që këtu ka gjëra cilët nuk u arnohen dhe që me një statut vetë. Nuk është kjo, dhe me thënë, arna, nuk është kjo gjilpëra që e qepë këtë loj plasaritje, pa themë, shu që unë do t'isha për formule atjera, ja kam thënë gjithë një, do hapë, hajde, mirë së t'vish, gjithë se kushit, kongresin do a bëjmë për para, kanë shanse për t'i thërrit të gjithë ato që I konsiderojnë kundërshtar. Po jo për t'i thërrit, për t'i vënë ushtarë, se ditin që I vë ushtarë t'i e ofendonë atë që ka qenë kolonelë, kuptoti. Të pak të në të të veshë nën kolonelë, I kapitene, se si bëtë kjo punë. Gjugimi ima, që të thashë, dhe në këtë mes nuk ka nevoj për shumë statutëve. Se këtë se pengoha asë një statutë dhe nuk I jepë të drejtës. A statutit të thashë do kishe vlerë, që ose këto ide që ka mund që hape për korrentët, I kemi statutë. Gjithë se ku shka korrentin e vete, voton kongres partijë, si që bëshin demokristianët e Italisë. 20 vjetë kanë qeverisë Italinë me këtë punë. Se ishi demokraci e mbyllur dhe qeverisin vetëm demokristianët, nuk u alternojshin me të majtë. Edhe duhet gjithë një formullë që popullet I shikojë dhe ndryshimin. Kështu që kjo ishe një skemë, kjo nuk është bërë. Dhe me thënë, dhe kështu që nga kjo pikpamit është I mbetet Zotit Basha, që ta luaj rolin nga këtu deri ke zgjedhjet e ardhshme, se çdo të bëj, me ato që janë, domethënë ti që ti konsiderojmë kundërshtar, rival, veç si dush, nuk mendojnë si. Zgjedhjet e ardhshme pritet janë qershor. Sa e gatshme mund jetë opozita, domethënë për zgjedhjet e ardhshme, zoti. Shiko, unë them, nëse do bëjmë një opozitë fortë 5-6 muaj deri për vitri, do ta shfrytëzojmë këtë periudhë që ka ky kjo qeverisë shumë e dobët që na afron nga një skandal për ditë. Unë thema që mund të hymë me balë lartë pasaj në zgjedhjet. Lokale? Po, lokale, kemi 6 muaj kopërët për atit, mi e po sigurisht që du më vu njerëzit cilët përfajsojnë diçka në brenda komunitetit, janë zgjedhje politike, po dhe komunitare. Them politike, sepse të shikemi gjëse 16 njësi administrative, dhe me thënë, një njësi kanë brenda më shumë vota se një deputet.
Edhe njësia më e vogël e kam brenda një deputet. Që që nga kjo pikpamje më politike se ka i s'ka më shkoj. Pra konsiderojnë se zgjidhje politike në një farë mënyrë. Politike, të shi Durrësi, tu ka 15 deputet qarku i Durrësi, se të shi s'është më vetëm qyteti. Është me qytet, me fshat, me drejtë, do. Që që personajet që duhet kandidohet, duhet jenë politikë, në kuptimi që popullit i njo. Të shi nuk presim ne, kjo, nuk është shkollë partije kjo që ti vejmë sa deputet ri se do mësojnë. Për që, edhe jam vënë shumë fakt për të mësu. Disa kam mësu, disa. Shof që s'kam mësu kur gjë. Po edhe për çështjet e bashkisë, që do vëmë njerëz që e kanë gjanë një autoritet. E kanë tashmë autoritet që mund i burojë nga politika. Që një deputeta që kanë një histori politike, bro. Autoritet që i burojë nga një profesionist i mirë, që ka këtu Durrës, në Tiranë, ku e dihon inxhiniera që i kanë bërë historinë e qytetit, inxhiniera, arkitekt, njerëz, o makar dhe mjeke, ku e dihon, që i njef qytetit. Që Se thush, nuk e fillojnë nga fillimi të shi që duhet i varim shpallet mërë që ky është zotëria që ju kemi zjedhur ne për të bërë kryetari bashkisë. Pasi nuk vjen nga askush në është Unë them me këtë përqëndrim madhë, si do mos në për qytetet e mëdhaja, kjo do t'ishe një aventurë. Kështu që varet nga këto 6 muaj, varet nga personajet që do të vejmë, varet nga koezionin që do të gjeje djatha opozitën për gjësim brënda vetës, se të shi këtu janë fut shumë forca. Edhe ndoshta që për të marrë kontributin e gjithëve, duhet gjithë si të thosh përfaqësohen. Edhe do të shikojmë edhe deri ku shkon kjo lloj aleance me LSI-n deri sa qëndrueshmëri ka, sa gatishmëri ka nga partia e LSI-s për të vetë pastru. Sa edhe ky problem ato. Ka nisur debati për emrat zotë ishe brenda opozitës që kanë fjalën? Me sa dion jo. Për qytetin më dhasi Tirana, Durrësi, ka emra konkret që artikulohen? Unë nuk kam dhe gjithë, më thëmë drejtë. Ju e shini vetëm tuaj si një kandidat mund shumë për bashkinë Tiranës? Sigurisht që jam dikush një farë personajë në kërë qytet, nuk diskutoj që. Por thash kjo punë të shëtë do, më shë qeshe ekzekutive, thash më do njërës më të rrisë, sa unë, në i farë mënyre. Nuk do për të mbledhë votët, po do për të ushtru punën, afat gjatë punën e përditshme, dhe me thënë që fillo ka plakat e tretuarit e përfundon ke Universitetet e Tiranës. Me gjithë të janë tema që do t'i diskutojmë kur të vikohë. Qëndrojmë prap të zgjedhjet lokale, duket si kur prap do thuhet që edhe për kodin zgjedhor, kësa herë nuk patëm kohë. Tani për kodin zgjedhor, fatkesisht, kemi hynë një impas deri tash të mos është bërë asgjë, kemi një mandat deri në korrik. Dëgjova herën e fundit që ai përfaqësuesi i OSBE-s, që si thosh janë tutorët e kodit. Në një farë mënyrë kërkonte që të mbyllet kodi deri në korrik, kodi deri në korrik praktikisht nuk bën asgjë. Jo vetëm që nuk po flasim për ndryrimin e sistemit, i cili nuk përmendet fare çështja e sistemit. Po më kam frikë që nuk do të flasim më as për numërim elektronik, votim elektronik, sepse duke mos u bërë asgjë, shumë pak kohë deri tani kemi dëgju kot NGO pa vlerë që shumica të qeverisë. Më pak këtu ka një defekt madh, ka një problem që ne aleatët e ndjejmë kurriz. Tu ka një lloj marrëveshje me PD-s e PS-s herën e fundit siç e pat. Çe ky lloj kontestimi, edhe unë si LGK kam mendu gjithnjë që qofë se këtu nuk e marim seriosisht, qofë se këtu nuk flasim për ndërim sistemi, njërës i puna ime të pak të në atë komision që për kotë nuk rri. Formalisht? Pa formalisht nuk rri. Unë gjykoj që sistemi do ndryshu, është favor të shqiptarve i erë për gjithësi, po është edhe në favor Partisë Demokratike, të opozitës, qofë se nuk ndryshojmë rregullat e lojës, më këtë inercitë të së keqës, më këtë kapacitet që ka Zoti Rama për të korruptu, për të vjedhë, të bëhet e pa mundur bete. Kështu që duhet jenë parët, më ka mendu që duhet ishin parët opozita, dhe më thënë, parët Partia Demokratike që t'i veni shkelmin sistemin vjetë. Biles, dje për djele, zova një artikull shumë të mirë, të bërë nga një bashkautorët e sistemit zgjedhor të sotëm, fatkeq, që është Zoti Kastriot Islami, i cili vetë kritikon të vetën e vetën i fa mënyrë. Sistemin që i kanë ndërtu vetë, edhe ishë nda me 4 pika në mënyrë shumë profesionali, me thënë drejtë. Që ky sistem ka mbaruar dhe që duhet bërë,
Mirë, po fatkeqësisht deri tash nga Partia Demokratike nuk kanë ardhur reagime pozitive për këtë punë. As nga Zoti Basha, domethënë. As nga Zoti Basha, as në mbledhjen e fundit që thamë, domethënë, u gjykua që është mjaftueshme ku diun bëhen disa ndryshime që ato I shohin me shumë rëndësi për mua s'kan asnjë rëndësi. Këtë thash, tu ka rëndësi sistemi dhe mënyra e numërimit. Mënyra e numërimit prapë është një aspekt teknik, ëh. Nuk është aspekti politik. Ato produktiviteti një sistemi varet nga, si thosh, e bie politika. Ky sistem a do na japi drejt majoritar, proporcional, a zgjedh një qeveri që ndryshme, a eliminon korruptumit, a rrit përfaqësimin e shqiptarëve, a largon nga politika lokalizmat, influencat e religioneve, këto gjërat, këto duhet bëjë një sistem. A unifikon kombit, këto gjëra I bën sistemi politik. Pasaj ky sistem, për të implementuar në terren, për të bëjë votueshëm, ka nevojë për rregulla më të mira, sigurisht më të sigurt. Për të numëruar jo me letër, po me elektronik, sepse vjedhet. Nëpër botë s'do kishte vlerë fare kjo mëbe. Nëpër botë nuk merren fare me këto që merrem ne, se si do numërohen, si do bëhen. Se nuk I vjedh njëri vot. Merrem vetëm me sistemin. Ne fatkeqësisht duhet merrem me të dyja, por sidoqoftë në rastin ton, kur bëhet fjalë për reformë, valencën kryesore duhet ponderoj çështja e sistemit, jo çështja tash, a kanë certifikat ky që është invalid apo s'ka, ky këto janë çikorrime. Nuk besoj që e prishin këto punë. Themra akili gjithsesi ngelet sistemin, do të thonë që. Mbas sistemit hajde të merremi seriozisht edhe me numërim në votë. Si jam kundërun, ne jemi të gjithë një, sidomos ne partitë vogla opozitare kemi kërkuar numërim elektronik. Pse? Se ne s'kemi numërues. Gjë që në fund të fundit nuk kanë, nuk bën një sens të madh për PD-n. PD-ja e ka numëruesit e vet. Po të kishe pak më shumë energji dhe poshtë, territor më shumë poshtë, sigurisht që nuk ja vjen njëri votë, siç nuk ja kanë vjedhur përpara. Mirë, po dobësitë që ka bën që t'ja delegoj dhe PD-ja numërimin elektronik. Për ne ishi domosdoshëm. Për ato është I nevojshëm për Partinë Demokratike. Për ne të tjerët ishi domosdoshëm. Pse? Se ne s'kemi numëros. Edhe kjo e bën pamundur. Kështu që jemi plotësisht dakord në këtë linjë me BD-n. Por jemi, që në qoftë se nuk ndryshohet sistemi, e gjithë kjo do të mbetet një bla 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 e zakonshme. Dhe do mbyllet dyja para zgjedhjeve, siç ka ndodhur rëndom në historinë e Shqipërisë. Do të shëhej se gjithnjë ishte kënaqësi që u kisha. Faleminderit. Të ndërruar të shikues, ky ishte kendveshtrim për sot. Ishim me kreun e LGK-s, zotin Dashamir Shehi. Unë do të takojmë sërish në misionin e ardhshëm. Bashkë, natën e mirë.